Sot është një maj, dita ndërkombëtare e punës. Në Gostivar, kjo ditë gjithnjë është trajtuar si fest në vend të protestave që do t'i bënin punëtorët për përmirësimin e të drejtave të tyre në vendin e punës. Dhe mbi këtë 1 maj rëndon bare e pandemisë së shkaktuar nga COVID-19, me të cilin është në sprov mbar bota. Ora policore që fillon nga ora 14 për të zgjatur deri në orën 5 të mëngjesit të së nesërmes, nuk ju kanë lënë shumë hapësirë qytetarëve për të planifikuar diçka për këtë ditë. Të paktën, jo si viteve të kaluara, kur turma njerëzish të gjitha moshave niseshin në për destinacionet të ndryshme turistike apo thjesht në territoret të caktuara malore, të cilat njihen si vende për piknik dhe kalonin tërë ditën në fest. Por tani që ka qelluar edhe muaj Ramazanit, besimtarët islam fare nuk kanë planifikuar asgjë, thjesht iftar në shtëpi me familjen. Po tash është edhe koha e Ramazanit. Edhe njerëzit s'dalin hiç për kësaj frekës koronës, se sot vjet këtë vakët shumë kishte, shkojshin, ne punojmë shumë mirë, punojmë, asim jeto është që kësho, si është. Zbesojt bëhet kësho u edin, si thohon, amon, që kësho insan s'dalin kërkundi frekën, në të deri oran di duhet të rejnë, në masë ndëj, koja eftarit depresiv këshpëja, pa dalin malë. Po çfarë mendoni për drejtat e punëtorëve në përgjithësi? Si janë drejtat e punëtorëve? Drejtat e punëtorëve, valla, s'di si të them, ku kanë drejta punëtorët këtu? S'kan drejta këto punëtorët. Tu kush cëlli se po i tën kush si i pëlqen ashtu punon. Po s'di që shtam si përpara si tash nisësh. Edhe përpara njerëzit nuk kanë pas palesa. Se ajo fest. Do të kenë më tepër buxhet. Ju zakonisht ku e kalojshi? Dimshi dikon në natyrë? Unë jam i fshatit, këmë një fshatit vërtok këtu afare kemi, dhe kemi do bafë që tanë atë edhe, qështu me familjen, një mi trumu dhe kemi kalu një majmë. Për ta është dhe rejpë shpia, që edhe Ramazanin e kjo festa normal do në pak mëndri që ta kalush. Asë një herë s'kom festu edhe nuk të festoj. Unë nuk më dhënë dhe një rëndësi asaj që është atë dhe nuk është, njëti është. Si për herë, vetëm që kjo pandemija që në mbanë pak më bjuhet, s'kemi levizje kufizuar. Mbrëmje barem të ishte deri 9 koha policore që dalim në një kafe të apim. Masat në kanë lodhë për tepër, edhe në shpi fesatin në ka hy. A mendoni se këtu në vendin tërë respektohen drejtet e punëtorve? Mendoj se jo, deri në fund nuk respektohen. Edhe tash ko pandemije, shumë vetë kanë dalë prej pune, paga s'kanë probleme. Edhe të Ramazani kërkon të vetën, që kjo. Ka lezetaj, maj, nuk është i më përbara si ka kjo. Kë e kalojsh ju ma për para, viteve t'kallume? Shkëshim pazaneri, muzika, sen, këtë, lodra, këtë, ishte shumë mejrë, taj, t'ka si se. Ndryshe, 1 maj njëhet si dita ndërkombëtare e punës. Ky manifestim lindi nga lufta e punëtorve për të kërkuar dhe siguruar të drejtat, lirit dhe kushtet e punës e të jetesës. Kjo dit ju referohet protestave të punëtorve për orar të punës tetor, për paga mesatare të garantuara, për pajisje mbrojtëse në vendin e punës e të tjera. Kërkesa e parë publike është paraqitur në Australi gjatë vitit 1885 me këtë përmbajtje: tetor punë, tetor dëfrim dhe tetor gjumë. Kremtimi 1 maj lidhet ngushtë me protestet e përgjithshme dhe të përgjakshme të 10 mijë punëtorëve të fabrikave të Chicagos në Amerikë më 1 maj të vitit 1886. Nga viti 1890 në Paris, Kongresi themeluesi Internacionale së dytë vendosi që pikërisht 1 maj të mbetet dita ndërkombëtare e punëtorve. Nga viti 1891, Kongresi i tretë i Internacionales në Bruksel mori vendim që 1 maj të kremtohet të përgjithmonë dhe në të gjitha vendet si festa e punëtorve, në të cilën punëtorët do t'i identifikojnë, avancojnë dhe mbrojnë me kushtetutë e ligje, lirit të drejtat, kushtet e punës, rrogën mesatare të garantuar, pushimin ditor, javor, vjetor dhe pushimet të tjera si pas nevojës.